Mirë se vini në një podcast tejet të veçantë. Ku është kamera ime? A krejt janë të miat. Rishtazi, e rishtazi, e rishtazi që bë. Televizioni sidomos të zhvesh në qoftë se nuk ke brumë edhe të duket jashtëzakonisht shumë sipërfaqësia. Thua më çarmatosës është televizioni? E mbaj mend njëri nga Struga tha, për Strugën u bie malli edhe atyre që s'janë të Strugës. ose ose dikush që tha uh, deti i tetovarëve. Deti i po. Edhe një diçka një pyetje, pse thoni në Strugë, është djeg si Tetovë? Se në kohës janë njerëz të profesioneve tjera kohëve të fundit. A ndodh kjo sepse nuk kanë leverdi ekonomike, sepse gazetarët paguhen pak, Apo ndodh kjo për shkakun se nuk shohin sfidë në këtë profesion. Nuk u pëlqen ky profesion sepse ëm um, censura, por uh, në llojin e gazetarisë që ne duam të bëjmë, uh, edhe që tentojmë të bëjmë, kontenti është shumë i rëndësishëm. Unë e di sepse kemi filluar në radio. Uh, unë përveç se shkruaja në gazetë, në kohën e studimeve punoja edhe në Radio Tirana. I ftojmë të luajnë derën rishtazi. Të...